Ndalohet një shtetasi shpallur në kërkim për veprën penale e moskallëzim krimi. Nga specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë të Tepelenës, është bërë ndalimi i shtetasit Behar Islami, 32 vjeç banues në fshatin Dukaj të Tepelenës. Ndalimi i këtij shtetasi u bë pasi gjykata e apelit Gjirokastre ka dënuar me 18 muaj burg për veprën penale moskallëzim krimi. Materialet i kanë kaluar prokurorisë rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprimet e mëtejshme.